Arkitektura e veçante e objekteve të trashëgimisë kulturore të ndërtuara në kohra të ndryshme, e stile të ndryshme, tradita, historia. Si dhe bukuritë natyrore janë ndërpikat më tërheqëse të qytetit të pesë, çka bën që edhe turistët ta kenë në listën e vendeve që duhet vizituar me patjetër. Kemi ardhur për herë të parë në Kosovë dhe më pëlqen ndjenja që të jep vendi. Njerëzit janë shumë miqësor, të këndshëm, mikprica. Një arkitekturë e bukur, dizajnet e veçanta dhe sigurisht ju keni historinë. Historinë e dhimbshme, por në të njëjtën kohë nga ajo histori keni objekte historike kulturore të lashta. Ndërkaq, nuk ka se si të vizitosh pejen e të mos shkosh në kompleksin Haxhizeka. Një ndërtesë unike. Monumenti trashëgimis kulturore i kategoris arkitekturore. I ndërtuar në pjesën e 2 të shekullit 19, mendimin e Austro-Hungarezve, është mulliri i parë në rajon që i përkiste adetarit të kombit shqiptar Haxhi Zekës. Qyteti Pejes ka një thesor të pasur të trashëgimis kulturore, do më thonë prej periullave të hershme. Në kuadër të këtyre monumenteve të pasura dhe të lloj-llojshme, bën pjesë edhe kompleksi i mullinit Haxhi Zeka, i cili daton që nga gjysma e dytë e shekullit 19. Fillimisht ka punu me ujë, ma vonë me rrymë. Ka punu deri në vitet e 60-ta. Mandej ka shërbyu si kuzhinë popullore për shkollën Rami Sadiku. Ma vonë është vendosur një fabrikë bukës Zhito Prometi, ku edhe ajo ka punu deri në vitin 1974. 1977-ën ka hinë mbrojtje shtetit si monument historik, ku një herit është edhe mjaft i frekuentum, do më thonë frekuentohet nga të dy anë, si nga stacioni autobusave, po ashtu edhe nga stacioni i trenit. Është djek dy herë. Në vitin 1994 edhe në vitin 1999 gjatë luftës fundit në Kosovë. Do më thonë, i është vu zjari qëdhimisht nga disa bashkëvendas që kanë jetu pon këtë lagje, qëdhimi kryesor ka qenë që të zhduk në gjurëm e mullirit dhe mos të ekzistoj asgjë nga e kaluara duke ditë që kush e ka ndërtu këtë mulli. Fillimisht, mulliri ka punuar me ujë. Pastaj është përdorur energjia elektrike, por, pavarësisht kësaj, dihet se këtu ka filluar ekonomia industriale në Pej. I përket sipërfaqes tokës ka pas një sipërfaqe prej 47-ari, tani posedon vetëm 10-ari. Do më thonë, gjatë regjimit serb janë uzurpu, janë dhënë prona private, parcela, ku sot ma shumë se 12 shtëpi janë në tokë të mullirit. Thashë, fillimisht ka punu me ujë, mirë po, ma vonë, pas janë ndërtu shtëpit, kaja ujit është ndru. Fillimisht ka ra ujë në drejtim të rrotës, edhe forca ujit e ka vu lëvizje, do më thonë rrotën. Mandej ujit ka dëpërtu mrenda në kanal, edhe aty kanë qenë vendosur tre gurë që kanë blu dhe ai boshti që ka sjellë. Do më thonë, e gjithë aparatura ka arë nga Austro-Hungaria në atë kohë. Kjo aparatur është edhe sot, do më thonë, i ka rezistu kohës, rota edhe pjesë tjera për cilëse. Në vitin 1997 u fut në mbrojtje shtetërore, por edhe ky objekt, si shumë objektet të tjera, u shkatruan nga lufta e fundit në vendin tonë. Kjo është restauru në fund 2004-tes, investitor kanë qenë Ministria Kulturës me 70% mjetëve edhe Kuvendi Komunal me 30% mjetëve. Ka qenë i murum, edhe është, do më thonë, i murum me tull, gur, qërpeq dhe dru, do më thonë pjesërisht muret janë. Përveç mureve që janë originalet, gjysmës dy shekullit 19, kretë janë nga rkesa treja, si kur në mulli, po ashtu edhe në hambar. Mullini është ndërtu në gjysmën dy shekullit 19, ndërsa hambari, restaurimi është bon gjysmën e, do më thonë, në fund vitit 2015. Për kohën në të cilën undërtua ishte objekti më i lartë, i cili posedon të tre kate. Fasada është nga guri kombinuar, tula, dritare hark dhe korniza. Për para, fillimisht, nuk e demonstruam për joshtë, për para, do më thonë, dritrat janë blu këtu në këtë mulli. Ujë thash ka dëpërtu në përmes ti kanalit, në kanal kanë qenë tre gurë që kanë blu edhe i boshti që ka sjellë. Nalt në qardak
kanë qenë koshat ku janë hullë drithrat edhe në përmes trokave, shiritave, mili është bartë në katin e dytë. Në katin e dytë është ambalazhu në përthas edhe me karotës dore është bartë në pjesën tjetër, në depoja. Në depo të milit. Mirë po ka qenë një urë që e ka lidhë mullinin me depon. Pas restaurimit, ajo urë nuk është bërë, sigurisht ka qenë kostoja nalë, diçka. Do më thonë, edhe gjatë restaurimit jo në bërë disa ndryshime. Ura nuk është bërë. Plakat e dysheme kanë qenë kur, gjatë hapje sondave, kur kanë gërmu, kanë hasën plakat gjashtë kanëshe. Mirë po jo i njëjti material. Ato kanë qenë të punume nga argjila, të pjeku në anëfur, do më thonë, jo këtë po, për nga forma është e njëjtë. Druni është dru i bungujt i cili i reziston lakshtis deri 100 vjetë. Ka qenë shumë problem për mugjin pas lutës, kështu që është ardhë nga Slavonia, Kroacia. Muret nuk përshifën, do më thonë, nga fasada, thash janë të punu me, do më thonë, dru, gur, qërpeq dhe dru. Në altë në kulm ka pas një shtëpis, e cila ka shërby për doljen e pluarave gjatë bluarjes, edhe aja nuk është bo. Kështu që këto janë ndryshime që janë bo me rastin e restaurimit. Kapaciteti deri në 2000 kg të bluarjes së drithrave në këtë mulli, në të kaluarën bënte që aty, i gjithë regionit i kryej shërbimet e bluarjes së drithrave dhe prodhimit të miellit. Prej 5-6 mullive që i ka pas qyteti Pejes, dhe më thonë mullini Haxhizekës ka pas aparaturën më të përsosur në atë kohë se ka orë nga Austria. Edhe ka shërby jo vetëm për qytetin e Pejes, po dhe për rrethin. Dhe më thonë të gjithë nëvejtarët nga Plava Agusia kanë pas mundësi më armi blu drithrat, se ka pas një teknologji mjaft të avansume për atë kohë. Kapaciteti ka shku deri në 2000 kg drithra gjatë ditës. Dhe më thonë, kjo kapacitet ka orë gjithë ditë të ushtu ma shumë. Absolutisht. Dhe më thonë, kjo bashkëpunimi me Plavën Vësim më vazhdo në dhe sotë, po. Dhe më thonë, kur ka nërë në atë kohë, ka nërë me kjere me kuaj. Edhe dhe më thonë, në pa mundësi të rrallës mi blu drithrat, detyrimisht kanë qenë të detyrum, dhe më thonë, me ndajt një natë apo dy natë për marë në rrallë mi blu drithrat. Edhe kur ka nën këto, ka qenë kompleks, do më thonë kjoj, kompleksi. Ka pas kullën për musafir, ka pas ahurin ku mi vendos kuajt, ku mu shqy, do më thonë kompleksi, ka pas 6 objekte për cilëse. Për e i këtëne 6 objekteve, ka ngellë vetëm 2 objekte, do më thonë mullini edhe hambari. E pavarësisht ndryshimeve në periudat të ndryshme, në këtë kompleks, vizitorët ende mund të ndjenjë historinë për mes objekteve që e bëjnë një muze të veçantë. Me bo një koleksion, dhe më thonë, veku, orka, disa eksponate, mi bo dhe vjetra, dhe më paka shumë, sepse vizitorët kur të vinë, doj me pa dishka. Absolutisht. Që... Janë më shumë dhënën prej po, të kaljumës. Prej të kaljumës, dhe më thonë, prej të kaljumës, vetëm aparatura mullinit është. Tjetër edhe muret që kanë qenë gjendje tregut mi mbartë nga arkesat me rastin e restaurimit. Kretë janë nga arkesat treja. Pas vdekjes së adetarit Haxhizeka, udhëheqës i kompleksit u bën një piti, Jashar Pasha. Sikur se kemi parë nga hyrja dhe nga intervistat paraprake, do më thënja e këti vendi nuk është edhe historike, është edhe tradicionale, është edhe ekonomike. Ekonomike është ajo pasi që nga gjysma e dytë e shekullit 19, në fakt ka qenë kjo objekt pikë ndalesa e zhvillimit të parë teknologjik, duke pasur parasysh se adhëtari dhe patrioti Haxhizeka në atë kohë është munduar që të sjellë teknologjinë më të re nga Austro-Hungaria për bluarjen e miellit, e grurit dhe drithrave të tjerë që ka qenë edhe nevojë ekonomike e asaj kohës. Dhe që nga ajo kohë, domethënë mbetet edhe një refleks dhe mbetet edhe një del i trashëguar që jo rastësisht edhe sot Peja është qyteti zhvilluar ekonomik dhe industrial, domethënë deli i industrisë rrjet që nga adhëtari dhe patrioti Haxhizeka. Ndryshe e keni kuptuar nga historia që pas vdekjes së tij, konakusi i tillë i ka ngelur nipit të tij, Jashar Pashës, e pastaj është transferuar në pronë publike, pronë shtetërore, por duke qenë se ka qenë i shkatruar plotësisht nga regjimi apartheidit në vitin 1998, ta quaj se një rilindje të re, apo një rimëkëmbje të re, e fiton në fundin e vitit 2015, kur restaurohet si tërsi, si kur se jeni duke e shikuar,
dhe tash i bëhet qendër shumë atraktive për zhvillimin e projekteve me shoqërinë civile. Them të drejtën se ai shembulli që duhet ndjekur për zhvillimin e projekteve bashkë me shoqërinë civile është pikërisht kompleksi i Mullirit Haxhizeka, duke qenë se këtu tash është bërë një qerdhe për ruajtjen e trashëgimisë natyrore dhe kulturore, e në veçanti kur jemi tek fjala e trashëgimisë kulturore, të gjithë fillimisht ndalojnë tek hambari, duke qenë se këtu zhvillohen edhe projektet ndërkufitare dhe nuk promovohet vetëm trashëgimia kulturore e Pejës, por edhe e rajonit, më pastaj edhe ajo europiane, duke u bërë kështu qendër e shumë banorëve dhe vizitorëve gjithandej. E komuna e Pejës, sa i përket aktiviteteve që kanë në spikam kulturën dhe trashëgimin ton, ka planet shumëta. E në këtë kuadër, edhe projekte të ndryshme mes bashkëpunimit ndërkufitar që tashmë është bërë tradit për këtë komunë. Edhe Veku është si aset që ka ardhë nga një projekt i trashëgimisë kulturore që është i bazës ndërkombëtare dhe ndërkufitare. Veku simbolizon shumë çka, përpos që është një aset i jashtëzakonshëm dhe jo gjithkund mund ta takoni, jo gjithkund mund ta porosisni apo ta punoni, Veku e prezanton atë identitetin që gruaja shqiptare gjithmonë ka qenë edhe shtylla e ekonomisë familjare. Dhe kjo shpjegohet me Vekun, sepse dikur puna e grave që është bërë në Vek e ka lëvizur edhe ekonominë, edhe industrinë në familje dhe e ka përcaktuar statusin financiar të familjes. Dhe kjo e vënë gruan në qendër të vëmendjes, e duke qenë se bota gjithandej ka nevojë për zërat fuqishme të grave dhe për gratë fuqishme, Veku është diçka që na bën të ndalojmë dhe të kthejmë vëmendjen edhe te e kaluara, kur gruaja gjithmonë ka qenë shtylla e ekonomisë familjare. Gjenet Syka, drejtoreshe e kulturës në Pej, tregon se si po e pasurojnë shtegun kulturor në Pej, në mënyrë që tradita e këngës, e veshjeve, e zehjeve të përcillet tek brezat e rinj. Në fakt, nëse ndalojmë tek kultura, tek divizioni trashëgimisë kulturore, ne jemi duke bërë të pamundurën që ta bëjmë promovimin maksimal të shtegut ton kulturor, pasi që gjithë potencialin natyror që ka Peja që e rrethan, nevojitet të suplementohet me një shteg të pasur kulturor. Ne i kemi 14 pikë ndalesa të shtegut kulturor që prezantojnë edhe traditë dhe histori, prezantojnë edhe diversitet njerëzor dhe gjithandej për këtë arsye shtegun kulturor e kemi një ndër asetet më të rëndësishme edhe në planin zhvillimor komunal, duke e ditur se kultura dhe turizmi e bëjnë, domethënë, bazën kryesore të industrisë të këtij qyteti të ri. Duke e pasur parasysh edhe bukurinë që e kemi si perlë përtej murreve të hambarit dhe të kompleksit, un kam dëshirë shumë që edhe tradita e këngës pejane, edhe tradita e muzikës pejane, edhe tradita e veshjes, edhe tradita e dokeve dhe zakoneve, edhe tradita e stolive pejane dhe baza e përpunimit të tyre në filigranë të gjenë këndin e tyre dhe të promovohen gjithandej në mënyrë që të gjitha pikat e shtegut kulturor të jenë vendet të dëshiruara për ndalesen e gjitha tyre që qëndrojnë pej për pak kohë apo për shumë kohë apo edhe jetojnë pej. Në fakt, është detyra jona që edhe brezit ri t'ua shpjegojmë dhe t'a përcjellim gjithë këtë trashëgimi të pasur që e kemi. Dhe ajo nuk bëhet ndryshe pas vizitave, promovimit, rimëkëmbjes gjërave të reja kur jemi të kjo. Dua ta komplimentoj një nga dizajnerët më të famshëm, duke qenë se edhe tek Unioni i Bashkive Shqiptare në Tiranë, zuri një vend të rëndësishëm, dhe tema e konkurrencës ishte domethënë modernizimi i veshjeve tradicionale vendore në ato moderne. Dhe kjo është një impakt i mirë i rikthimit të asaj që ne jemi në originalitet. E kur jemi të zehjet, komuna e Pejës njihet edhe për punën me filigranë. Peja ka qenë e njohur gjithmonë për zehjen e filigranit, jo vetëm Peja për mës me anashkalu, po ashtu ka qenë Prizreni, ka qenë Gjakova, Janjeva ka qenë e njohur me teknikin me shkrirje. Sa po flasim për Pej, është një libër që shkru, me në këtë burim Jaja Drancoli, historian i njohur i popullit ton, më ka njoftu Robert Elgut, në qëse kini dëgjuar, është një ndër njerëzit ma kompetent në botë, që ka shkruar për armët dhe përpunimet që kanë qenë kone për andorisë osmane. Në këtë pjesë, por e ka shkruar edhe më zënimisht për vendet tjera, e përmend familjen tonë për fillimit të shekullit 18, si më thonë vitë 1700. Kjo në vashku gjithmonë gjenerat, bazë gjenerat, ashtu si më thonë
edhe kena arrit deri më sot. Unë kom bri për me trashëgu, jo ndërsta me qeni mjeshtër si ata që kanë qenë barbara, për shambull gjyshi, apo edhe babaj, mirë për gjyshi, ka qenë në një shkollë, me thonë, shumë nalti ka njohë që tha stilet e punës, sepse kjo punë realisht nuk ka fund, gjithmonë del një stil i ri, edhe po unë jë mundu të pakten, ende dhe po mundona ala për me mësu, kom shumë punë, mirë për nuk si ndrejkesi. Një punë e ndjeshme, e me teknikat të veçanta. Filigrani është një formë e përponimit të ndërlikuar të metaleve. Peja ka qenë njohë me punën më shumë me kokrë. Kështu është një kuti, i ka dy zjarëprin këtu në këtë pjesë, se ta që kam përdojrë për zjarëprin shqiptare gjithmonë, edhe janë vendosë këtu gjanat të ndryshme, se qka kanë pasë, stolitë të ndryshme. Peja është shumë më shumë me këtë punën me kokra, gjakova më shumë me savat, edhe prizreni me telejise. Mirë, po nuk bën këto me inda, edhe me thonë që vetëm kësë qytet ka punu me këtë. Këtu ka qenë një loj përzirje e stileve, gjithë mund kudë që kanë qenë argentartë. Në thonë, edhe në Peja kam përdorë savat, edhe në Gjakovë, edhe në Prizren, edhe pashtu edhe telejise, kështu që nuk kësha dasht me i vequ, këtu gjithmonë kam punu. Ama si një karakteristikë ma shumë dështa vesohet Gjakova për Savat, Prizreni për Telejis, ndërsa Peja më shumë me punën me kokra. Me një farëfor me naspjegove pak a shumë si me thonë mënyra se që shpërdoret po, Prizreni. Po, po. Po, është një punë shumë e ndjeshme. Po. Dënë shumë për kushtim, po. Por që është vërtet shumë e ndjeshme. Sa kohë të merë për punimin e kësaj përshem? Më varësirë se shka punën. Nëse se punojnë punime me masi më të mëdha, pra në shandanat, apo një anije, ose kandela, apo diçka tjetër, këtu varësisht prej punës. Mundet me të marrë... Kjo, për shambull. Kjo mundet me të marrë... Në varësisht edhe prej punëtorit vetë. Dikush punon ma shpejt, dikush punon pak ma nga dalë, dhe më thonë, po. Po, një mesatarën, besoj që derin tri javë, një mujë, që mundet me shku, me të marrë kohë. Në koleksionin e ti, Anton Qivlaku, një artist i punës me filigran, ka të trashëguar punime deri 100 vjeçare. Kjo është puna me kokra, edhe në këtë pjesën, kjo është tafte që është e punume, ka yllin 6 cepsh, këtu e ka dragojnë, që ka simbolizu fuqi, përsa këtu ka pas disa gravura, jo më fshi prej kohës. Këtu është kombinu për shambull savati me punën me kokrë. Këtë pjesë. Edhe... Kjo është e vjetër kjo? Kjo është e vjetër për shekullit 19. Ndërsa, po, ndërsa në këtë, për këtë... Kjo është, ka këtu një mbishkrim Osman, kresisht kanë qenë fillim të shekullit 18, në valjë, është fildesh, me punën me korali, gurët korali, e flakruar në ari, si shijet, ndërsa kjo pjesa këtu nuk është punu të këne, për këtë shpat për flasë, ndërsa kjo, po, të më thënë taftja, apo ma klëfi që i thënë një shpatës. Të janë të trashëguar, apo i parë? Po, trashëguar. Mirë, po unë këtu që i kom vendosë vetëm disa gjana, ato cilat me ndoj të biku në tardë me bënë një ekspozit, ato, dhe më tonë, tregojnë të aman atë madhashtinë se që e ka pasë peja dhe punimet e pejesë. Ndërpunime që janë përdorur mësë shumëti nga populli unë janë. Një hajmali, që kam përdorur gratë shqiptare e rëzakon e shumë, hapet në këtë formë këto është vendosë. Kam përdorë malësoret, kam përdorë pjesë a rafshit duga gjinit, po ashtu edhe rrugova. Kjo është po ashtu stolia rrugovës dhe rafshit duga gjinit. Për qa përdojë kjo? Kjo përdojë, po, si një lojtë që steku, për gëra. Kjo është fili, stolia rrugovës, po ashtu edhe rafshit duga gjinit. Në kam borë gjithmonë, ka qenë edhe 3 rëngsh edhe 2 rëngsh, kjo është
këtu për momentin vetëm dy rënsh. Tu janë disa kuti, stash që kam vendosë gjonat më randa. Këtu është pashtu një kuti e vogë që kam bo vetëm si dorat, simbolike, ndërsa këta e në qibukët, që kanë qenë shumë të famshëm shumë në trevat tone, kam pi burë dohan me kërësisht shumica e qibukëve që janë punu, guri ka qenë me qilibar, gurë, që ne kam përdorë më shumë, për kanë qenë edhe gurë të tjerë, që ka qenë disa të drurit, të vjetra, pas të edhe pjesë të gurëve të lojve të ndryshme mirë, po mas shumë të që është përdorë, ka qenë i qilibarit, guri qilibarit. Për artistin Çivlaku, filigrani është një tradit që duhet të ruhet dhe të trajtohet në mënyrë të veçantë. Nëse që ka përdor njerë një punim të filigranit, nuk mundet me ndru me asë një gjohë, ja dhe ja dim vlerën, po flasë për ata ato punime, përnimet që janë të bukra dhe njerës që ka një uri, sa do pak për filigranin nuk e ndrojnë, nuk mundet më krasu një punim i filigranit me një punim i cili është shablon, që se vlerën. Për shambull, kjo është prej fillimi dherën fund krejt është të punu me dorë, ka mund në ta, edhe që se dikush për shambull porosit ndë një ide të vetën në porosit, dhe thëtë unë po du me realizu, po du me mu realizu një punim kështu, edhe punëtori cili është, ja punon ide në ti. Ka edhe premjeshtre, po, që ashtë, po. Sa do vite që kalojnë ato mbetën, gjithmonë. Një punë e filigranit sa ma shumë vite që kalojnë, asë ma shumë ka blerë. Punimet e vjetra vetë se kam fillu me ushtu, ka ende që shiten disa pjesë, apo edhe këndej, mirë po tash kam fillu vetë se më numri edhe të paksu. Unë për shambull që i kom punimet në koleksionin tim, asë nuk i kom shfasë, asë nuk ishës, për momentin, dikur dhe t'ju vi koha që edhe dhe t'ishojnë edhe njerëzit atë koleksionin, sepse normalisht që ajo dhe t'nu po, është për njerëz. Mirë po, unë jëm të punu dhe t'u i studiu, kështë që me dalë sa ma mirë dhe sa ma kuptim plot për publikën. Për kushtimi dhe dashnia ti ndaj artit të filigranit, ka qene madhe dhe ka bërë që në mosh shumë të re, punimi ti dhurohet Papa Franciskut në Vatikanë.